Butrin Timeri ka emocionuar të gjithë të pranishmit në koncertin e tij të mbajtur së fundmi duke befasuar në nën para publikut. Në fakt, jo vetëm për nënën, befasia ishte edhe për fansat e tij të shumtë pasi artisti ndërpreu performancën duke ftuar në skenë nënën e tij, cilën ja prezantoi të pranishmëve. Kjo është dashuria më e madhe në jetë, mam të dua, thot Butrinti teksa përqafon nënën. Këngëtari i njohur është shumë i rezervuar sa i përket jetës private. Familja e tij janë mbajtur gjithmonë larg vëmendjes së publikut, madje edhe në rrjetet sociale e shohim shumë rrallë me postime me prindrit.